Aeroplanët luftarak izraelit kanë kryer sulme kundër objektivave të Hamasit në rripin e Gazës. Forcat e mbrojtjes e Izraelit deklaruan se reagimi ishte një përgjigje ndaj dhunës dhe akteve terroriste që grupi nxiti në kufi, si dhe nisjes së raketave ndërkufitare. Sonte, aeroplanët e luftës së forcave të mbrojtjes e Izraelit synuan një tunel terrorist të sulmit në Gazën Jugore, përveç disa vendeve terroriste në të gjithë Gazën. Ndërto, komplekset që përdoreshin për përgatitjen e sulmeve terroriste të zjarvënjes dhe një strukture terroriste të Hamasit, u shpreh forca izraelite duke postuar një video të sulmit. Raketat sipas ushtrisë u hodhën në përgjigje të dhunës së nxitur nga Hamasi përgjatë zonës së sigurisë në zonën midis Izraelit dhe Gazës dhe sulmeve ndërkufitare. Mbi 140 palestinezë janë vrarë në incidentet përgjatë kufirit të rripit të Gazës nga Izraeli, 3 muaj të fundit.